Bismillah, alhamdulillah, wa salat, salam ala rasulillah. Sa dan të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vendin e ti, edhe na duhet ta marrim shembull çka dojmë vendin ton. Fillim shmallis, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u takua me një prej njerëzve të dishëm, Waraka bin Naufel, që i dënte libra të cilat ishin shpallën prej Zotit, ma herët të vratin edhe Injilit, apo dekje, diçka prej tyne, edhe në basë tyne e konstatoj që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është profet i Zotit. Edhe po i thot disa fjalë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njëm ndërto po i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sikur të kisha qenë gjallë në kohën kur do të ndjekun apo kur do të përzojnë popullin e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u shudet, po edhe në të njëjtën kohë u pikëllu, edhe po i thot Waraka bin Naufelit, a do të më largoj vend popullin prej vendit? Ai po i drejtohet, do të thonë po, me këto pejgamberi alayhis salam u mërzet për shkak dashnisë që kishte ndaj vendit të tij. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në rast tjetër, masi që janë shpërngul prej Mekës, Medina, po e kanë bajë zretin, po vjen një sahabi, një shok i tij prej Mekës, edhe po ulet, edhe po diskuton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe vetë për Mekën, thotë çush është Mekja, çka ka në Mekë, sa po fillon ai me i tregu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po mërzitet, domethënë edhe po ndryshohet çera aty dhe zemra aty, edhe po i thot atij sahabiut, atij shokut vet, thot ndalo, thot lena, thot zemra tona të çeta, se nuk po mundet më me i përballu, domethënë kur po ja përshkruan ai Mekën dhe zgjendjen e Mekës, edhe po ja përshkruan domethënë se ato të mirat e Mekës, po mërzitet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për shkak se është shpërngulë dhe kalon Mekën, është largu prej vendit ti. Edhe na inshallah don Allahu xhënshanu se ta dojmë vendin tonë dhe të bëjmë për vendin tonë ashtu siç ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe siç e ka dashur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vendin e tij.